Ish-banori i shumëpërfolur i shtëpisë më të famshme këtë edicion, Xhibani, ka befasuar ndjekësit me një qëndrim publik të qartë dhe emocional, duke shpërndarë një mesazh ku tregon se është duke votuar masivisht për finalistin Gjesti. Në një postim të ndarë në Instagram, Xhibani jo vetëm që zbulon votën e tij, por e shoqëron me një tekst që rrëfen më shumë se sa thjesht një preferencë televizive. "Tash që e dogja finalen në shenjë proteste për ruzaren e hedhur në pishinë, besoj kam të drejtë të votoj për cilin ma don shpirti." Por pjesa më e ndjeshme dhe më e komentuar e deklaratës është padyshim dedikimi i tij personal që shkon thellë përtej lojës. "Gjest, të faleminderit për urimin që bëre për babin tim dhe më fal sa herë të kam ra në qafë me pa të drejtë." Këtë moment reflektimi Xhibani e shoqëron me një pranim të ndershëm të dëshirës së tij fillestare për të fituar vetë. "Kisha dash me fitu vetë, ama nga ata që kanë ngel aty më dukesh më i miri për çmimin e parë." Dhe për ta përmbyllur, ai nuk lë vend për dilema apo spekulime. "Për hajër dhe hajt ma gjallë." Një urim që vjen nga zemra dhe që e bën të qartë se për Xhibanin fituesi moral dhe real i këtij edicioni është vetëm Gjesti.